On This Day. 27 prill 1822 ka lindur presidenti 8 shteteve të bashkuara, Ulysses Grant. Ishte ndërmendjet brillante që quan shuarjen e luftës civile amerikane. Më 27 prill të vitit 1873, u lind Hasan Berisha nga Polaci Drenicës, i njohur më vonë si Hasan Prishtina. Ishte djali vogël i belerëve të ushtrisë. Mori pjesë aktive në përgatitjen dhe organizimin e Kongresit të Lushnjës të vitit 1920. Hasan Prishtina ka qenë dhe kryeministri i një qeverie që zgjati 5 ditë. Më 27 prill të vitit 1914 lindi Shefqet Musaraj, një ndër shkrimtarët më të mëdhenj shqiptar të pas luftës së dytë botërore. Veprat më të njohura janë romani në dy pjesë Para Agimit, Epopeja e Ballit Kombëtar, Isha Unë Çobora Pushi, Unë Mato Labi Konservator, Të Shkuara të Harruara dhe shumë vepra të tjera. Ace Frehley mbush sot 71 vjeç, kitaristi i bandit heavy metal Kiss, lindi më 27 prill 1951 në Bronx të New Yorkut. Më 27 prill 1967 lindi mbreti i Holandës, Willem Alexander. Sot ai mbush 55 vjeç. 27 prill 1984 lindi Patrick Stump, 38 vjeçari, lider i bandit pop punk Fall Out Boy. 27 prill 1986 është dhe viti lindjes aktores Jenna Coleman, interpretojnë në serialin Doctor Who.